jam dhe akord që shumë persona thonë që jam në hall, rrethanat në të cilat ndodhem janë të vështira, nuk kam mundësi që të veproj, nuk kam mundësi që të jetoj dhe unë një jetë të lumtur, të përmbushur, pa më fal pak. Ti çfarë je duke bërë për të ndryshuar sadopak rrethanat? Nuk po them qeveria, nuk po them njerëzit që të mbështesin, nuk po them njeriu që ke në krah. Ti si person, me forcën që ke, me idetë e tua, me energjinë tënde, thjesht se je gjallë dhe merr frymë, si e shfrytëzon këtë fakt për të ndryshuar rrethanat në të cilat jeton? Mos prit që jeta jote të ndryshojë nëse ti që je aktori kryesor i jetës tënde, nuk bën asnjë gjë për të ndryshuar rrethanat. Para se të filloni të komentoni, pa ditur se ju kështu bëni kur unë të ngacmoj diçka që ti ke brenda, vetes tënde mangësi dhe unë të ngacmoj dhe ti me rinacë dhe më kundështosh, para se të kundështosh, lexo pak si e kam nisur unë historinë time. Me 0 euro me një celular të thyer. Edhe thjesht kam vazhduar, kam postuar çdo ditë video. Jam çuar çdo ditë, kam bërë aktivitet fizik. Edhe kur doja të flija gjumë çesha, gatuaja një sallatë ose një supë. Nuk haja të ushqimin gati nga supermarketi. Kam qenë emigrim me një fëmijë të vogël. Prandaj çdo gjë që kam arritur e kam arritur vetë. Kur ju them ti si person bë diçka për të ndryshuar rrethanat, e them sepse e di që ky është sekreti që ta ndryshojmë jetën tonë. Kur gjithë vëmendja, gjithë fokusi, gjithë energjia drejtohet këtu brenda, jo aty jashtë, duhet të jemi të sinqertë me veten, mjaftueshëm që ta ndryshojmë jetën tonë.